mëngjesi, mirë mëngjesi dhe urime bajrami ju. Kë shqiptarëve në më botës. Allah e voshtën atë mirët. Na është me familjen e ju, e. Dili pak për jashtetit një. Edhe do t'i në t'i të këma vonë. Kjo është e vërteta. Ajde! I, me morë që to për Kosovë, bjesh këmi e gjinë, më qëse. Ta thena. E ki ato dhe, vish për dashnin tem. Plus ato që t'na i themën me posa, do për para, edhe më stani një që. Dhe më thonë, u rëgullu dita e. Këtu isha hyrë vetë, femne në tonë, pa që me bo. Ase kom aturin, ase kom femnen, as njonën e që, koja në unë. Kjo është të vërteta. Go mirë që po tëmë, go voja, nëllë, ja gosha, go. Ju, përvishni, të za kalone. Të falderin nga zemra. Te falderin nga zemra. Kjo të zokë, ja maj mirë. Që të pa të zokë? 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 Të zak të falderin një milion herë. Hongra pina të noqa. O Allah, shto. Shto bërë qëtë të zokë janë. Kjo është e vërteta dhe tash përshkën shpi. Ajde. Bardak të jenë bo gati lungë të krejtë. Ama sofra thotë. Alo, së më shkurë që burë marova të pritë në unë, jakojshë. Era për vjenë për të knoqën zara veqere më një. Pite, të të shka. Këmë knoqë të ongë. O, për shkejtë të zogë, ja, më të ongë kësha zemën. O, Allah, hojtë apurë në lukë të kote të kështë. O, Allah, hojtë në lukë diamonti që më knoqë e shpirë që jetë dhe pashanë, Allah. O, zëtë. Lumi unë për ty, o Allah, falmi gabimet. O, njerin e mire dërë dhe zotë i kërë folë. Kjo është e vërteta, hajde. Këtë të mirë, të zaj. O, të zonë, për jetë, të rëfë në zinë. O, për ajë, të ajdo me të zonë. Të hojë, të ajdo. Ma, të në, ha, në. Dukim lej, dukim lej, pasha zotë. Dukim lej, pasha Allah, ishte video për mu për ty. Hale, për ajë, bajromi. O, për ajë, bajromi, të zaj, të hojë, të zonë. Hajde, o, mështë dojë, zuë, ti pa të zonë. Hajde, hajde ta unë shazamën. Zuë, os, a njësë okej? Në dhe thonë kesh, dhjeve harqë. Kjo është e vërteta në të modhe, s'kina me bo sot e kabine, për ata që e një një vetit me dupe i me, ku këj fali publikisht, le mirë hatë, më në kësha lutë të tonë, përshka këse, dali, ju jeni ata që më kjeni prunë që ditë dhe thëmë dhe jeri, ju kësha lutë të tonë, le mirë hatë. Orime, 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 kënot të modhe, lumi për veti që keni familjet juve, zotë ju rujtë të tonëve, nuk kom gjokët dë shqiptarve, edhe kjo është që për du mi thonë, respekt për këtë shqiptarë të rranë bodës, ju dua shumë, edhe kërë këj folje për gabime që kanë dohë që të shumë shumë të këshia, do të këshirëm so ma mirë, ma orë veti, mësë me bo më gabime, ju dua shumë këllu shumë so ma mirë, tunkë. O veç se e da që, e komë në mikomë. Që është të bëbëllë? Që e kofën ku e qita? Qëtu që ropë, më kam po pa kipë. Edhe që ropë special, po e rrëjtë që... Koja në nënëm, që shë jetë. Të përshë ndetë me këtë vitë, mësë marë që të bëtë zotë i mire. A dhe bërë e me zë përshë dhe poshë familjen, lemratë. Këj mua bejti. E, që e kujem, përman një pizë, edhe për e që shpe. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. E mirë, veç kjera kjera, po shami kjera. A bëshe për pora, kërështë pësi e të një, dërshë para sa kokë me bukën dore, edhe hongëshëm. Një ka dhute tove që këna blej pizë. Kjo është e vërteta. Go mirë, po është tru, në, për shkak se duhet me ështu gjithë sabat, për do bëbrejca. Hadi që hadi shko. Dhe me thonë, ekstra për mu e kanë marru këto, për me hip, me lue. Po shva a mine që me bërë. Mama, me nga ti, hadi, kishka u nga në kodët. Këtë do të që lukë të njësë të një sholar të zuhët. Pa që a bobë, këtë ka me thonë shumë të zuhët. A mu shumë interesant, ha? Ta është duhet me hi atje që shtu, me shke, më të duhet të po më shumë. Lesë për prëve hesë për të zona.
kjo është për me qetësu nervat. Dhe më thonë, kur ti je shumë nervoz, vjen që të dhe qetësu nervat. Let's go. Në përshëndeti, leva prushe, leva pull, edhe ju majmunat e TikTok-ët që i përmënoni me poemen me mu, e jeni klashar, jeni pena. Mos t'ja vni zonin, mos e mërë mu përkuj, oj la pera, oj idiota. Ju më keni pru që dit, o po që të qofë. O në majmuna, o idiota, o të poshtër, o të paftyrë. S'keni që më bëni, o një baba. Kjo është të vëteta që me thëmë një baba, për mu njëri shumë të vogët. Për njëri, për që s'fond të kush për të që ti e klëshon. Për thonë që njëmi madhë dhe ti ki me fund për mu së të jetë a jetë. O pin, a ti për qa, se ma ka dhe lajnan. O, kur të apë zotis, do kush që ta merë pasha bobën. E merë veç cusën e merë, kush që tjetër sen. Leni filmat, përsob shetë zi filmat mundu për TikTok, ka baj mundu e la pera. Upni. Kjo është të vërteta. Vartë më një, ku saj kohë, brudo, vë slus. Na, e... A vartë më një, të vë slus, man. Vartë të vë slus, saj kohë, e vë zonët. Ko është të problemi, bro? Na, hausë, na, hausë. Alo. Ej, ja vam vidim rektik shes. Kjo veç ajgo, video na, ja, veç. Let's go, talo të kërgjët. Otos, varum sakë që mija kajnë alkohol fërmi, që varum ome? Baba, kajnë alkohol fërbaj. Vas fërbaj, man? Një vida, një vida. Abaj pizzale gjet, varum taj, na? Ende. Një vida. Një vida, e vaj feshteta zik pizzale gjet, u grik ish dikësar fërbaj. Vaj dje fërbaj. A, vik u baj ramaxi të zërë. Se, na vëzaj. Okej. Kajnë e baj, bërë, Dan las. Dan las. Ah, na ju. Ah! I vet muat. Un kam betoj në hon. A ti bish të pret? Ha? Ja shikoj më thaj. Let's go. Veshe nuk ka, po është ato kjerpe nuk ka, stisha ku, që me bo me të dërë. Primarë e vetë, kërë që i ku jepë, e më përreti. Kjo është e vëtetë.